E vërteta është që vitin e kaluar krahasimisht me të këqijat e përbashkëta të një lufte e cila ka nisur jo thjesht për të soptuar Ukrainën, po mundësisht për të gjynëzuar Europën përmes kthimit të energjisë në armë dhe nxitjes eksponenciale të inflacionit, ne kemi përjetuar edhe disa momente shumë të mira në aspektin e ecurisë sonë drejt integrimit plot në Bashkimin Evropian. Kemi parë se si Bashkimi Evropian është bërë më i hapur dhe më i ndjeshëm më në fund geopolitikisht ndaj rajonit. Kemi parë se si më në fund Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut i çelën negociatat. Kemi parë se si më në fund Republika e Kosovës mori një datë për liberalizimin e vizave. Kemi parë se si më në fund Bosnia e Hercegovinës u dha statusi kandidat. Ashtu si kundër kemi parë se si për herë të parë në historinë e saj BE-ja u spostua jashtë kufive të BE-s për të mbajtur një samit në Tiranë, apo se si në Malnezi u mbajt Këshilli për stabilizim dhe për afrim me BE-n. Të gjitha këto janë pozitive, por BE-ja është një korsi e përbashkët, shpejtësia e cilës në këndvështrimin tim lidhet pandashmërisht me korsinë e bashkëpunimit rajonal. Dhe në këtë pikë Shqipëria dhe Malizi janë plotësisht të angazhuara. Unë dëshiroj ta falenderoj kryeministrin për angazhimin e tij në vetë të parë për gjithë këtë proces, ashtu si kundër dëshiroj ta falenderoj edhe për shprehje e dëshirës për të organizuar një samit të Ballkanit hapur në qershor këtu në Malnezi, në ndërkohë që procesi i Berlinit do të ketë samitin e vetë në Tiranë në fillim të vjeshtës. Data për të përcaktuar në takimin që do të kemë së shpejti në Berlin me kancelarin Scholz. Unë kam ngul që Ballkani hapur dhe këtu kemi dakordësi plot me kryeministrin e Malit të Zi është i domosdoshëm për të jetësuar me një ritëm më të shpejt të gjitha ato që janë parime dhe kërkesa që burojnë nga procesi i Berlinit. Ka që thjesht është kjo dhe natyrisht që edhe në këtë samit të radhës, pasi t'japin dakordësin dhe të tjerët, do të ftohen që të gjithë që t'jenë pjesë. Nuk ka asnjë kundërshtim mes të dyjave, janë dy nisma plotësisht komplementare, të cilat kanë nevojë për njëra tjetrën. Kanë shumë nevojë për njëra tjetrën. Ne nuk mundet të mjaftohemi me leadershipin e Berlinit në një proces që është një proces i Ballkanit. Por duhet që të vëmë fuqit tona përbashkëta për të jetësuar ato parime dhe ato ide të cilat janë themeli i procesit Berlinit. Dhe kur vjen puna tek jetësimi, ky është problemi ynë kryesor. Dhe më vjen shumë mirë që sot kemi firmosur një marrëveshje shumë të rëndësishme në aspektin e jetësimit të vizioneve dhe të planeve, që është marrëveshja për ndërtimin
e urës mbi bun, e cila dha kthej distancën mes Marit Zi dhe Shqipërisë, ose më sakt Ulqinë dhe Velipojës, në 300 metra.